lirit, Irani pse mendoni që po bie për presion që të ulin SBA-n, ta tërheqin, edhe përse nuk vetëm Turqia ka shpëtuar? Po me gjitha gjasë Turqia nuk ka marrëdhënie diplomatike shumë të ngushta me amerikanët dhe janë po të regohen të ndëgjushëm nga amerikanët sepse dhe nuk kanë se çka të bëjnë për momentin, nuk kanë do thotë aftësi për të bërë ndonjë ndryshim sepse fuqia ushtarake amerikane do të thotë është do të thotë reagon sipas rrezikshmërisë dhe nëse në këtë rast nëse mendimi është që Turqia të jetë krahi i Iranit, nëse ky është mendimi atëherë nuk është që do ta mposhtë fuqinë amerikane në rajon sepse ajo ka kapacitete ushtarake të cilat mund ta mbulojnë këtë luftë pa problem. Po problemi për amerikanët është se si do të mbulojnë tri lufta apo tri betejë të hapura që është Kinë, Rusi dhe lindjet mesme. Ky është problemi që ndodh për amerikanët të cilët kanë pasur nevojën të rekonstruktojnë strukturën e tyre ushtarake për të përgjigjur këtyre tri rreziqeve dhe nuk e shoh se janë të gatshëm tani që t'ju përgjigjen tri rreziqeve në njëjtën kohë. Andaj ju i kërkohet që të bëjnë manovra apo të lejnë kryesisht Rusinë në aspektin diplomatik të zgjedhjes së problemit, duke u parafruar me ata politikisht për ndjekur Kinën kryesisht si rivalin kryesor dhe duke lënë Kinën me këtë Rusinë të jetë në zonën me luftë me Evropën. Rusia po shkon tek ajo që e keni thënë, atje pa një dekadë nuk mbyllet ai konflikt. Kaloi edhe një tjetër përvjetor tani dhe me konfliktet e reja që hapen nuk e ka njeri shumë mendjen aty. Jo, tani ne kemi thënë se qysh në fillim ajo është luftë që e pashmangshme që të zgjat me vite të tëra dhe unë kam thënë qofsha i gabuar minimum 10 vite dhe tani ajo po vazhdon të jetë e tillë, kemi luftimet e fundit dhe raportimet të cilat kanë ndodhur, do të thotë ka vrasje deri në 30.000 ushtar, të cilët janë qenë njerëzore. Një gjë e tillë do të thotë sa i përket interesit amerikan nuk ka qenë qysh nga fillimi që Ukraina të futet në luftë me Rusinë. E tani që është në luftë është interes për ta që ajo të ndaloj, sepse shumë kapacitete ushtarake Ukraina po i merr nga Amerika, të cilat duhej të përdorejnë si muskuj tregues kundër Kinës në Azi atje, apo duke mbështetur shtetet e Azisë të cilat janë kundër Kinës në atë region. Zoti Gaxheli, më lejoj që duke përfituar nga biseda t'ju bëj një pyetje edhe për aktualitetin Kosovë. Kur do ta kemi presidentin e ri dhe kush do të jetë ai? Po tani të thënë drejtën, kjo loja politike në Kosovë është bërë e lodhshme dhe jo e respektueshme për shtetin dhe popullin e Kosovës. Tani këto do të thotë mosmarrja e përgjegjësisë të liderëve politik tregon do të thotë kapacitetin e tyre politik të mangët, neglizhencën e tyre dhe jo seriozitetin e tyre karshi shtetit dhe popullit të saj. Se kur do të ndodh kjo ne do të ta shohim, po me rëndësi është se këto partitë politike tani janë futur në një farë rrethi vicioz kur interesi i tyre primar partijak do të thotë i ka vërbuar që të shohin interesin shtetëror dhe në këtë aspekt dëmtimi i shtetit po ndodh dhe do të vazhdojë të ndodh për një kohë përderisa opozita po ashtu të bëjnë ndryshimin e strategjisë së saj karshi shtetit dhe interesit të shtetit. Duke uruar që të zgjidhet sa më shpejt dhe mos kemi zgjedhje të reja të parakohshme, unë të falenderoj shumë për bisedën dhe çështjet që trajtuam.
Faleminderit zotri Bolla, shpresoj që jam përgjigjur pyetjeve tuaja, ju dëshiroj gjithë atë mirat. Faleminderit.